Romeo konfirmon publikisht të ribashkimin e Borës dhe Donaldit. Bora dhe Donaldi nuk e ka konfirmuar asnjë ribashkim në tyre, ndonse detajet i kanë zier gjithmonë zbuluar. Së fundmi, një veprimi Romeos ka zbuluar edhe më shumë se si qëndron e vërteta. A i ka ripostuar në Instagramin e ti një video të një fanpage-i të dyshes Bora Donald, ku duket një fan se e ti, duke kënduar këngën më të re të aktorit. Ky veprim ka zgjuar shumë komente në Instagram, duke lënë të kuptohet se mes shiftit ka një rikthim.